Me sirenën e alarmit në shenjë të alarmimit të situatës kanë vazhduar sot protestat kundër ajrit të ndotur të Tetovës dhe mos mbylljen e kombinatit metalurgjik Jugokrom të Jegunovcit. Protestat e sot më u zhvilluan me moton "Më lini të marr frym", ndërsa marshi paqësor filloi nga qendra e Tetovës dhe zgjati deri tek rrethi i fundit në daljet të qytetit për në Shkup. Armatjet e kryera sot tregojnë se niveli i ndotjes ka arritur 6 herë mbi masën e lejuar. Kjo gjendje vazhdon, domethënë, për shkak se ata, qeveria e Republikës së Maqedonisë, po vazhdojnë me arrogancë të përkrahin ndotësit dhe jo të mbrojnë qytetarët e Tetovës. Tetova me rrethin po vuan gjithmonë më shumë nga rritja e kancerit dhe ne po ju bëjmë ftesë për këtu gjithë qytetarëve që sa më shumë të angazhohen, që sa më shumë të lëvizin për mbrojtur veten e tyre. Nga këtu shfrytëzojmë rastin që bëjmë ftesë gjithë qytetarëve të Maqedonisë, të cilët jetojnë në qytete të ndotura, që të angazhohen për të mbrojtur veten e tyre. Nuk mund presim mbrojtje nga një qeveri e cila prioritet ka përzënjen e shpirtrave nga objekti i qeverisë. Nuk mund presim mbrojtje nga një qeveri e cila është angazhuar të krijojë një barok në qendër të Shkupit, në vend që të merret me problemet reale të qytetarëve të tyre. Protestës ju bashkangjitën një numër i madh intelektualësh, të cilët thanë se nëse qeveria nuk e mbyll Jugokromin, atëherë një gjë e tillë ta bëjnë qytetarët e Tetovës. Ne duhet që 20 vjet ta durojmë të na helmojnë, edhe kjo ku ka ma qesharake se kjo punë. Mendoj qesharake në thojza, humor i zi, kru të vajtoje njeriu, bije vendim qeveria edhe thot du i helmojmë qytetarët e Tetovës edhe një 2 vjetë. Do vazhdojmë edhe një 2 vjetë ti helmojmë ne qytetarët. Une nuk e di qa presen këto qytetarët e Tetovës. Nuk e di si mundet mos tjenë sot këtu. Jam jashtë zakonishti i mlefosur. Duhet gjithë qytetarët tjenë këtu dhe të protestojmë edhe të shkojmë ne vetja vëndojmë drynin asaj fabrike. Nëse qeveria e lejon neve të na helmojnë, atëherë ne po pajtohemi me atë. Po t'ju them drejtën, unë po dëgjoj disa deklarata të natyrës më shumë arsyeshmërisë ekonomike për ta mbajtë edhe më tutje këtë burim të helmit qytetarëve dhe 1.200-1.300 punëtorë që janë kanë transishëm. As 100.000 punëtorë nuk janë transishëm, krahasimisht me 100.000 qytetarë që duhet helmuar, andaj nuk ka kjo një baraspesh dhe ekvivalencë. Thjesht nuk është kjo një motiv që të ketë një arsyeshmëri për vazhdimsinë në standarde, do të kisha thënë tashmë afrikane, që furat që gjenerojnë helme të pakontrolluara të helmojnë këtë popullat. Në anën tjetër, kjo duhet konsiderohet më shumë si një ndërgjegjësim, vetëdijsim i qytetarëve, thjesht nëse jo për gjeneratat e mia aktuale, por thjesht për gjeneratat e reja. Protesta e radhës sipas organizatorëve do të mbledh akoma më shumë. Ajo nuk do të mbahet më në porukë, por para dyerve të ndotësit më të madh të pologut, Jugokromit.